Vendimi për ta është më i lehtë, por gjithsesi duhet menduar mirë. Në Federatën Shqiptare të Futbollit ka pasur diskutime dhe debate lidhur me fatin e kampionateve të moshave në vendin tonë, të cilët janë ndërprerë ashtu si dhe Superliga apo konkurrimet e tjera të të rriturve. Burime në institucion informojnë për ABC News-in se nuk ka ende asnjë vendim pasi federata do të jetë në pritje për të parë si do të shkojë situata, por variantet e mundshëm janë dy. Një mundësi është që të gjithë kampionatet që nga U15-a, U17-a e deri tek U19-a të ndërpriten përfundimisht. Bëhet fjalë për 6 konkurrime të ndryshme që nga U15-a deri në U19, nga 2 për secilën grup mosh. Nuk dihet nëse do të shpallet ekipi kampion apo sezoni do të anulohet përfare. Varianti i dytë është që në përfundim të periudhës së ndalimit për shkak të koronavirusit, të ketë një përgatitje disa ditore dhe pastaj të zhvillohet play-offi për çdo nivel. Sipas këtij varianti do të merren 4 ekipet e parë nga çdo grup dhe do të luhet play-offi në kompleksin e ekipeve kombëtare në Kamz për të shpallur fituesit. Për futbollin e moshave çdo vendim do të jetë më i lehtë për shkak se në këto kampionate nuk ka interesa financiare që mund të prekeshin nga ndërprerje përfundimtare, ndryshe nga Superliga apo ligat e tjera në Europë.